Unë Ti jam vetëm qajo viktimizim. që të ka shti ty dje me fole, ta ka qitë Jo, jo, syrin, jo, jo, qajo jo, s'kom jam. fol unë, s'kom fol kurgjo. Faleminderit, Ty mua. ky fol vëlla 13 vjet kik prej familjes, çaq. Edhe çon një njeri 42 vjeçar, i cili 5 vjet kom pas psikologun për traumat e luftës, cilin e kom pa që i kanë prek gratë e tana, serbët i kanë zerë, edhe ti që është një, një burr 42 vjeçar. Fal, jep doni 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 loj, se s'po të shoh kurgjo hiç. Se, E S'po po të shoh qi kurgjo s'ka hiç. informata për të po familje. s'ka. S'po të shoh. Bënu me grup ata. Masi i donë atë shumë gratë shqiptare, mos i ofendo. Unë s'jam cringe, Knusi i tyre. nuk jam cringe. Hajta knus. A më veç pasi i ceki gratë shqiptare, Jo bo knusi i tyre. është një vajzë, një fëmijë Po a unë çka shqiptar. jam? Ti je burr shqiptar. A, o, okej, a, a, Atë ka ofendu. a di që 5 vjet unë e kom pas psikologun, që Unë trauma kam hala më çu prej gjumit kam dikush. për trauma nuk e ka A di ti, a di ti 5 vjet që kom pas, a di që kom pa luftën unë, a di që e kam pre shqipta, a di që e kam pre, pre unë e kom pa me sy që e kam pre gratë tona. Po vjen shumë A keq di- për A përjetimet kuptove? tua. Edhe me më çu mu prej u lut. Kjo është Ama viktimizim. dhe kjo i ka përjetimet e veta, ti po ja Nuk cek. mund me pas si luftës, ta kish me dije. po Ato ja janë cek. ato janë vetëm Tani po kush e- sa krahason. sa sa familje kanë hup nanat edhe sa jetima janë. Gjithkush e A ka kupton dhimbjen e ajo? vetë, Jetima Labinot. është f- alla jeme 30 vjeç ka met pa burr, Gjithkush i ka e ka- fëmijë që kaq vogla, a kupton ajo? Po vjen shumë keq edhe për to. Ti nuk Mu vllau mundesh jem mi të zaku jemi përcaktu që di që ka i nato ka përjetimet e prek mina mia dhe ka edhe dek. Edhe ato pik. po edhe për ato po 14 vjen keq, vjeçar. edhe për ato po vjen keq, po na aty s'po Kjo ti cekum ka ato mu se. penalizu çës javën tjetër. Na aty s'po ti cekum ato se. Ta garantoj. Okej, amo kurgjë, Viktimizimi. kurgjë, kurgjë, kurgjë. Amo po mundohet me shit moral, ty lu lojën më të pamoralshme që ka ekzistuar ndonjëherë në këtë format. Po në? Po. Kush da... Kush të ma ki cigara, ka këtë cigare kush? O, me gisht e ma aj.